Sa po ka filluar tapet gropa e zeze punëve të pista të familjes qeveritare Gjiknuri, ku sipas dosjeve që disponon Pamfleti, rezulton se dora fuqiplot që krijon përfitime të paligjshme, është Damian Gjiknuri, ish ministër energjie e infrastrukture dhe sekretari përgjithshëm i PS-s, në hijen e të cilit është krijuar dhe po vepron kjo dinasti pas ardhjes së rilindjes në pushtet. Prova e parë dhënie dhe zhdukje vendimi nga mafia e bashkisë i marrë dhe prefekturës Vlorë. Dy ditë pasi Pamfleti publikoi lejen për ndërtim hoteli me 5 yje, mbi tokën e grabitur të familjes Koço në Jal nga firma Andi SHPK dhe Andi e Adriana Gjiknuri, kushërinë të Damian Gjiknurit, bashkia Himare, prefektura e Vlorës kanë fshirë çdo gjurmë letrash, sipas faqeve zyrtare të dy institucioneve datë 13 maj 2022, rezulton se është hapur vendimi numër 60 protokoll 1206 fraksion 1 datë 10 qershor 2019. Dhe nga Këshilli Bashkiak i Marrë me kërkesë plan zhvillimi zonal, të paraqitur nga Kryebashkiaku Jorgo Goro dhe miratuar me një korrik 2019 nga prefekti i qarkut të Vlorës Flamur Mamaj, skeda tregon se vendimet e datave 20 maj, 12 qershor, 24 korrik 2019 e vazhdim janë gjendje, ndërsa vendimi numër 60 i datës 10 qershor 2019 është hequr nga arkiva e Bashkisë së Marrë dhe prefekturës Vlorë. Krimi në favor të familjes Gjiknuri me këtë vendim qëndron në falsifikimin se më 11 qershor 2019 Bashkia e Himarës nuk ka patur mbledhje, por kryetari Jorgo Goro, kryetari Këshillit Bashkiak Foto Karavella dhe sekretari Thellor Beja kanë paraqitur relacion dhe kanë firmosur vendimin e lejes së ndërtimit për firmën Andi SHPK Gjiknuri. Mashtrimin dhe falsifikimin e vërteton dhe fakti që vendimet e Këshillit Bashkiak shënohen me numër endor aritmetik pas rendës, ndërsa vendimi i datës 11 qershor 2019 për resortin e Gjiknurve në Jal është me numër 60, kur vendimet para e pas kësaj date janë me numër 20, 21, 23, 24, 25 e në vazhdim. Skandali thellohet më tej kur shikojnë që mungon dhe vendimi me numër endor 22 datë 12 qershor 2019, i cili sipas informacionit është një tjetër vendim i Bashkisë së Marrë brenda 24 orëve që u ka dhënë Gjiknurve 4250 metra katror tok buzdetit në Jal, si gjoja tok djerme që ra 11 lek metri katror në muaj për 30 vite. Prova e dytë me leje ndërtimi false për pallate plazhi 4 kate mbi zonë të mbrojtur arkeologjike. Këtë falsifikim me përmbajtje krime ka urdhëruar, lejuar dhe miratuar ish-ministrja e Kulturës Mirela Kumbaro në favor të dinastisë ndërtimore e pronësore të resorteve Gjiknuri, që nuk ka lënë tokë plazh pa kafshuar në bregdetin e Himarës dhe para 3 muajsh dhe 5.3 hektar park në Butrindë. Më 24 mars 2017 ministresha Kumbaro në emër të Këshillit Kombëtar të Arkeologjisë ka firmosur vendimin numër 39 me numër 420 protokoll. Për lejimin e firmës Andi SHPK të Gjiknurve të ndërtoj resort me pallate 4 kate për banim e turizëm në Potam. Sipas të dhënave, zona bregdetare e Potamit në Himar është zona arkeologjike e mbrojtur dhe vendosur në rezervë, që ndodhet mes dy zonave të tjera arkeologjike Prino dhe Filikuri, ku ndalohen ndërtimet e përhershme me tulla e beton përveç objekteve provizore një katësh me strukturë drurje pa themele. Mirë po, për biznesin e Andi SHPK të Gjiknurve nuk njihet as ligje, as interesi i vlerave kombëtare, gjë që e tregon leja në fjalë miratuar mbi bazë raporti arkeologjik fals nga personi fizik Taulant Rama. Ky subjekt ka nisur aktivitetin privat vëzhgime, monitorime, konsulenca arkeologjike më 6 mars 2017 ose 18 ditë para hartimit të relacionit për leje ndërtimore të pallateve mbi zonën e mbrojtur në Himar, por nuk ka asnjë dokument licencimi, pa çka se thot ministresha Kumbaro, do vijojnë publikim provash nga lidhjet e punëve lavatriçe të milionave të pista nëpërmjet ndërtimit dhe shitjes së apartamenteve e vilave që ndërtohen dhe nga firma Teo Construction SHPK me drejtor Andi Gjiknuri, por që menaxhohen nga grupi Gjiknuri Center i 21 Eurosig në bregdetin Vlorë, Himar, Sarandë dhe Tiranë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.